Lëviz gjithnjë me shofer, Rama nuk i jep kurrë makinës për këtë arsye. Pak e dim, por në fakt, kryeministri i vendit Edi Rama nuk ka një patentë. Ai vetë ka deklaruar se nuk ka marrë lejen për të drejtuar një makinë pasi pëlqen që gjatë një udhëtimi me makinë të mendojë dhe jo të ngasë. Kryeministri tha se në familjen e tij ka qenë gjyshi që kishte pasion makinat, i cili ishte dhe shoferi i mbretit Ahmet Zogu. Ndaj kryeministri shpjegoi se pasionin në familjen e tij për makinat e ka konsumuar gjyshi, sepse të gjithë pasionin për automjetet në familjen tonë, në disa breza e ka konsumuar gjyshi. Nuk preferoj të ngas makinën sepse më pëlqen të mendoj ndërkohë që udhtoj, ka thënë Rama dikur.